Përshëndetje miqtë e mi. Sot do gatuaj një tavë në furrë me perime, testines. Duke filluar nga brokoli, lulelakra, patatja, karrota. Unë nuk i heq edhe këto, nuk i hedh i zi, i marr lëngun. Në fillim fare unë vë dy tenxhere në zjarr. Pas sa po filloj të marrin vali, hedh krip nga kjo kripa trashë jodizuar, jo kam treguar. Të kjo të nxera do hedh brokulin të parin, sepse brokuli do vetëm 2-3 minuta maksimumi, që mos t'i humi shia dhe ngjyra, kurse ke kjo të nxera tjetër, unë do hedh patatën dhe karoten. Do i bëj këtë tepsi e madhe dhe e kam për 7 veta. Në fund do i hedh beshamelin. Për beshamelin na duhet 2 lugë gjelle miell, 50 gramë i qellon, 2 lugë gjalp edhe 500 ml qumësht. Krip, piper, mund të grish dhe një arë muskat për shije më të mirë. Të hidhen në fund, edhe në fund fare, mund të hedhësh një 50 gram parmigiano, qofse keni, qofse s'keni, nuk është problem fare. Do t'ja u tregoj miqtë e mi në vazhdim. Do filloj në fillim me zirin e perimeve, po shumë pak minuta. Në fakt patatja do 7-8 minuta, kurse brokull dhe lulilakër pun 2-3 minutash. Do t'ja u tregoj. Ja, miqtë e mi, brokulli, nuk janë bërë 3 minuta. Unë do ta heq tani, sa ajo do futet në furrë me 200 gradë për 20 minuta. Dhe do t'i heq. Dhe të ky lëngu do vë lule lakrën. Edhe ajo pak minuta, po unë nuk i përziva bashkë don. Shikoni, ngjyra është, as s'ka ndryshuar fare. Kjo është shumë e rëndësishme. Do ja tregoj në vazhdim. Ja dhe lule lakra u bë, vetëm 3 minuta pasi merr val ujë me krip. Tani do fiksohen dhe do e heq. Fustë një tas i madh dhe le të ftohet pak dhe direkt në tepsi. Miqtë mi, është mirë që për lule lakrën dhe brokullin është shumë gjunat për dorë është thikë. Më mirë ndanë me dorë, këto lullit i ka bo vetë zoti ashu dhe është gjunat t'i thërmosha shumë e thikë. është shumë bukur, shumë falemderi, do ja të regoj në vazhdim. Tava është gati, tani direkt në furë të parangrohur në 200 gradë për 25 minuta, mbaret nga soba, mund t'a shifni me sy. Ju falenderoj nga zëmra dhe një fundjavë të bukur. Do shihemi prapë së shpejti, ju dua shumë. Do t'ja tregoj dhe në fund fare kur dali nga furra. Shumë faleminderit. Ja dhe tava miqtë mi. I kam lënë 30 minuta në 200 gradë. Ka dalë e shihni vet besoj. Ja dhe këtu, për një person është fantastike, për 7-8 persona është sa të duash. Nuk ka shpenzim fare dhe thjesht e lehtë, shumë e pat vetë. Edhe shumë e shëndetshme. Dhe perimet tani kanë rënë goxha, nuk janë shtrejt. Ju falenderoj nga zemra.